edhe po shkoni femën edhe veç pe kopër këmishës, thotën. Edhe unë isha me një shoqe me një lokal, edhe kramuzën e kisha pak më larg edhe kur të bëjmë muzikë. Kështu bë muzikë. Edhe po shkoni femën edhe veç pe kopër këmishës, thotën. Edhe po kthena unë pe këqyre, thash Muqu. Me nejqysh me nejqysh. E kom qyrë një arbe lorë këtë kongë, është që më zbën në iskenë, se në zbën. Realisht, ajo ka lypë kongë, realisht. Oke, e që është të përkmishë, ajo më ka kongë. Po përkmishë e kope, dhe në thashtë. Kope dhe ma frej, nga ta e ranë sy, po më nejtë e kejtë publiko, po thashtë kusë që lëpëse më kopi mu, Roberti ishtë tuknu para me e si tha Robertit, po më dha mu. Po. Edhe kongësion e Renisë kështë lëfna më zbëna i skenëse. Dhe më dhënë e ke përmbajt vetë. Po e përmbajt, e kështë nuk e zgjati për fatë mira, e shumë, dhe më dhënë me që kopi i tha diqka në veshë, dhe pon edhe një ofta paka qikën, edhe normal që nuk reagova kur që heqë, edhe thashmet me veti ma mirë, kërka mësë me shku heqë, edhe një heqë bële mësë të shëqë ka është të ndodhë, se normal që për gru është pak fështirë me po, asë i skena, Mu po më interesën, mas të nejë që shë pësoj gramosi, mas i përfundoj këtë... Jo shumë debë, besoj që për në kena kesh të dëtë, në përvejtë këmë fillu me kesh. Së pas ka qenë për zekë. Për fakt, po, se që është të kesh situata, dhe mas e kuptoj që a puna, se mos t'i shkon, që më ka thonë ajo për kongë, për tjetër shka, i zëzot një diurë. Ena, po më interesën me ditë sa ka qene vështirë me u pajtu me profesionin e gramosit. Tu e ditë që thuj se gjdo natë është të këndu me na i lokal, të këndu, do më thonë të bo muzikë, edhe thjeshtë jetë anatë të sigurisht që i vështërësëm pak sa gjërat në qeftë. Sa ke mujtë me, qysh ke mujtë mu adaptu me që jetë, sa ke pas vështirë? Letë nuk është, as tash nuk është, më dhe as fillimi nuk ko një letë. Asë tash nuk është letë, nështë atash edhe me fëmija lo pak ma fështira, për dhe një smutë fëmija jo diqka, po shuqërën e kom nërën e gramozët, jetojna bashkë. Edhe për kësi rast e më gjindet ajo shumë, cëllën e falenderoj, kështu publikesht. Jeta e natës, jeta e punës gramozët, është pak e fështirë, është pak... Ka gja e fështirë, më i me thonë. Për neve gratë, se mësë me pasne me burë nga të gjdo natën shpe, është pak... Po... Do është mu pajtu, është profesioni ti, unë jo më pajtu me profesionin e ti edhe. Okej, e prej që ati rasti, do me thonë, a ke vendosë më mësë me shku në asti ne, ku është gramosit të bu muzikë? Jo, së më me thonë që nuk kom vendosë mësë me shku në asti ne, po për një me nuk është mirë mi po, adë në këshu që ma mirë, heshë mësë mi po, se e di që gjithë shka më në të mendosë. Nuk është të në heshë se preferoj me shku të një një tjetërin punë. Edhe Nisa një kokur ka paspunu, ka qenë me një pije alkoholike, s'pja për me në emnin, edhe ka pas me epë shpërblimin e kujtëj. E di që kër e ka pas i epë shpërblimin, kër e ka lezun s'ken, a ideali, kër ka arme ma shpërblimin, edhe a i ka thonë diqka që së doshtë me thonë, edhe e kom pa që nuk ka doshtë asën me shku. Se ki njerës t'il plët, edhe nuk ja vlen të anit e me pas... Te loshen, që më thonë për... Edhe për që ato ma mirë është sa ma pajse.